Këto tre kulla të larta rreth 30 metra janë hedhur në erë me shpërthim të kontrolluar nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. Në bazamentin e objektit që dikur përdorej për mbajtjen e çimentos, specialistët kishin hapur rreth 120 vrima dhe kishin vendosur 10 kg lëndë shpërthyese C4. Lënda plase vetëm sa i ka anuar kullat, të cilat më pas inspektorët kanë filluar të rrëzojnë me ndihmën e mjeteve të rënda. Rënja e objektit u bë ashtu siç ishte planifikuar, kjo për shkak të përmbajtjes së cilësisë së betonit dhe të hekurit që përmbante objekti, gjithashtu edhe për shkak të lartësisë. Në qoftë se do ishte vendosur eksploziv në të gjithë objektin, objekti vetëm se do futeshe në tokë dhe nuk do rrëzoheshe. Kjo është mënyra që ishte planifikuar. Inspektoriati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit e ka ndërmarrë këtë aksion për t'i hapur rrugë punimeve për zgjatimin e bulevardit të kryeqytetit në zonën e ish stacionit të trenit.